shqyrtimin e kësaj dosje përderisa për të marrë pjesë dhe për shqyrtuar çështjen në gjykatën e posaçme të apelit, duhet krahas të tjerave që gjyqtarët të plotësojnë disa kritere ligjore, por nga ana tjetër do duhet të japin edhe pëlqimin për kontrollin e llogarive të tyre bankare, por edhe të familjarëve, si dhe për kontrollin e bisedave të tyre telefonike. Në këto kushte, Këshilli Lartë Gjyqësor prej disa kohësh ende nuk ka kthyer një përgjigje për gjykatën e posaçme të apelit, duke bërë që ky proces të futet në ngërç. News 24 ju drejtua ditën e sot me Këshillin Lartë Gjyqësor për ta pyetur nëse është marrë një vendim për këtë çështje që në fakt po shkon drejt një dështimi të mundshëm, nëse do të vijojë të zvarritet për sa kohë që bëhet fjalë edhe për afate procedurale. Këshilli i Lartë Gjyqësor deklaroi për News 24, pra ju përgjigj interesimit të News 24 dhe thotë si më poshtë, është duke trajtuar me seriozitet dhe prioritet problematikën e krijuar në këtë proces dhe në disa procese të tjera, duke përfshirë edhe sensibilizimin e lartë publik, por edhe angazhimin e aktorëve të procesit ligjvënës. Pra Këshilli i Lartë Gjyqësor lë të nënkuptoj se i është drejtuar kuvendit me një shkresë për të kërkuar mendim, me sa duket të gjitha gjasat janë që të kërkohen ndryshime ligjore, sepse për që gjyqtarë të apeleve të tjera të marrin pjesë në shqyrtimin e dosjeve penale në gjykatën e apelit të posaçëm, do duhet të ketë ndryshime ligjore ose të merret një vendim nga ana e Këshillit të Lartë Gjyqësor me atë se çfarë do të ndodhë jo vetëm në procesin Shullazi, por edhe në procese të tjera. Duhet theksojmë që procesin dhe Emiliano Shullazit po vion prej afro një viti, fillimisht në gjykatën e apelit për krimet rënda e tashmë në gjykatën e posaçme të apelit. Më herët ishte fillimisht Shullazi dhe miqtë e tij që vun në lëvizje disa mekanizma për ta shtyrë në kohë procesin, e tashmë është ngërçi procedural i cili po e zvarrit këtë proces dhe mund të çojë deri në dështimin e tij, sikurse theksova më lart, nëse nuk merret një vendim i shpejtë nga ana e Këshillit të Lartë Gjyqësor për t'i dhënë zgjidhje këtij ngërçi të krijuar dhe hapësirat ligjore mund të shfrytëzohen nga jo vetëm nga Shullazi, por edhe nga emra të tjerë të njohur të botës së krimit për të thënë lan të mirë qelive. Në seancën e radhës mbetet për të parë nëse gjyqtarja Boksi do të marrë një shkresë zyrtare nga ana e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe për të parë se çfarë do të ndodhë me këtë proces, por edhe me procese të tjera, për sa kohë që sikurse theksova më herët janë mjaft gjyqtarë të apelit të posaçëm, por edhe të apeleve të tjera, të cilët janë vëzuar nga vettingu, duke lënë bosh zyrat e tyre, por duke krijuar ngërçe edhe në shqyrtimin e dosjeve gjyqësore. Po, Mesita? Faleminderit Klodi për informacionet e përcjellura. Faleminderit juve. Diplomat amerikan ishin të pranishëm në gjyqin ndaj biznesmenit Arbër Çekaj të kërkuar priktit fundit. Biznesmeni akuzuar për trafikimin e 613 kg